ishte lansuar një vit më parë, derisa nga krerët e ekzekutivit ishte vlerësuar si sukses i lartë në fushën e punësimit të rinjve. Përmes kësaj platforme, Ministria e Financave subvencionon punëdhënësin duke u apaguar pagën e punëtorit për 6 muaj. Megjithatë, përveç përparësive, ka biznese që po ankohen se subvencionimi po ndodh me vonesë. Se për shkakun 2 muaj na e kemi planuar rimbursim, e mandi diçka që ta zhvon, e kanë qëtë një anë apri ty në ka dojnë ta zhvon, një anë pagin, po ku, për më qëtu të premoj të fundit, ka pon të faqë sekundimi, ma herët jo. Na që ta shtë tina muaj në të forë, një biznesi që kanë vënesa, një organizatë të tjera që nuk i kanë marrë fix 6 muaj kore, të halja dhe halja të dritë. Në adresën e kanaldit janë raportuar ankesat të njëta dhe nga bizneset të tjera në për shtetet të ndryshme të Kosovës. Derisa të njëtat janë konfirmuar edhe nga Alianca Kosovare e Bizneseve. Zakonisht këta 3-4 muaj të fundit janë paraqitur këto ankesa dhe po paraqiten këto ankesa qoftë forma direkte, indirekte, apo edhe qoftë mes mediumeve të ndryshme. Ata të se janë posuar dhe prapë thëmë se nuk ka asnjë arsyetim për vonesa. Shahini thekson se kjo platform ka ndikuar edhe në legalizimin e vendeve të punës. Në përqindje, kjo mund tjetë që rrëth 50% ka qenë më të për legalizim ose kalim nga informalitetin në form formale të vendeve të punës, e që prapë se prapë kjo ndikon pozitivisht në statistikat e punësimit Kosovës. Ndërkohë Gëzime Regjepi Qollaku thotë se kjo platformë është një ndihmë dyfisht për institucionin parashkollor të cilin ajo e udhëheq. Periud 6 mujore ju jep mundësinë që të zhvillohen dhe të vlerësohen nga punëdhënësi disa prej tyre dhe vazhdojnë të punojnë si punëmarrëse të rregullta. Ndërsa në vazhdim kam edhe kërkesa të reja që pres të i punësoj, ato do të fitojnë përvojë, do të zhvillohen varësisht nga situata dhe potencialin që kam. Kurse eksperti ekonomist Muhamet Sadiku thotë se punësimi në Kosovë lidhet me rritjen e investimeve dhe mirëqeverisjes. Derisa thekson se bizneset përballen me probleme të shumta dhe se qeveria e Kosovës përveç platformave duhet të sigurojë mbështetjen e të akorduar. Kosova në të vërtetë pa punësinë e vet masive duhet ta zgjedh me punësi. Tanimend, punësia në mend është rezultat i rritjes së investimeve. Rezultat e rritjes së investimeve të jashtme, rezultat i investimeve private në Kosovë, rezultat i mirë qeverisjes, kur të gjitha këto grumbullohen, atëherë krijohet një klimë ekonomike e cila mundson rritjen e punësimit. Kanaldjeti është drejtuar Ministrisë së Financave lidhur me këto ankesa, por se të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje. Sidoqoftë, në muajin shkurt të këtij viti është lansuar zgjerimi i skemës superpuna me çrasështën si janë punësuar 3.108 të rinj, të cilët kanë lidhur kontrata të rregullta me kompanitë private. Sipas platformës Superpuna, pas periudhës 6 mujore, punëdhënësi mund të mbajë në punë punëtorin duke nënshkruar kontratë re, por edhe mund ta shkarkojë.